Këngëtari Shkodran shumë I dashur për publikun Luizi kualifikohet nga gara për në festivalin e këngës. Ditën e sot me radio televizioni shqiptar ka publikuar listën e konkurentëve që janë pranuar në festivalin e këngës, fituesi I të cilit do të përfaqësoj Shqipërinë në Eurovision. Kanë qenë plot 31 të përzgjedhur nga 80 aplikime që janë dërguar gjithsej për të marrë pjesë në kompeticion. Mirë po, ajo që vjet re është mungesa e emrave si e Luizi. Sipas disa listave të aplikimeve që qarkulluan disa ditë më parë, thuaj se ndër këngëtarët që kishin aplikuar ishte edhe Luizi me një krijim të Flormu Majesit. Por me sa duket ai është përjashtuar nga kjo garë duke mos e lejuar të konkurrojë për Eurovisionin 2024. Me siguri ky vendim është marrë për shkak se dihet që Shkodrani do ditë fitimtar me zërin e tij dhe këngën e kompozuar nga Florimu Majesi. Ai do kishte gjithë publikun shqiptar nga pas dhe që do votonin pa fund për të. Nuk dihet ende nëse dyshja e cila kishte aplikuar do të ketë një reagim në lidhje me këtë çështje.